Me guma që shpja bani, bre? Guma ku i mërë? E, e di që për para është desht me dalë në përkujshi me gjithë traktora në përfushat e prezdrenit atje, po tash po besej që i dhe i kini ble, a? Teknologjia e gomave që është zhvillu neve, po na e pakson atë mundësin për me gjithë gomat përdorur, na? Po deri tash kemi qëndru mirë me to, se dikur edhe na përvoj vjetë mas vjeti kemi arrit për me gjithë goma dhe faktikisht tash edhe i depënojmë ato, i rrujmë edhe i përdorim si me thonë vjetë për vjetë, edhe pse gjdo vjetë ka nevoj për funizime të reja, po kjo njët edhe si koncept river tubing në botën për gjithësi, edhe ka faktikisht kompani që i prodhojnë këto, kështë nuk ka më kone e problemi. Problemi ma i madhë është sasia ujtë dhe kjo ndikimi ngrohtës globale në këtë puna, dhe që neve nga ka shty me menu që shka do të ndodhë në të ardhmen, edhe kjo është edhe i faktikisht ideja jonë për me ngritë zonin për kundër, do me thonë, ngrohtës globale, vetësimit të qytetarëve në përgjithësi për me pasë kujdes në këtë aspekt. Po du mu kyç këtu tek kjo pjesa, sepse ngrohtë globale e thatësirën për i përmendin, po ato shishet e plastikës që janë gjithandej prej që prej vallës e deri poshtë këtu, sidomos pas vërshimeve ose prurjeve më të mdoja, këto pjesë të qytetit ose në disa fusha të asaj anë qoftë në perëndim të Kosovës ose në vende tjera, vërshohen prej mbeturinave. Problemi me lumen në Kosovë është problem shqetësus. Ne kemi organizuar edhe trieza, edhe kemi ftu përgjecë të komunës e të ministrisë për me bo bashkë dhe me pa dhe me ngritë shqetësim këtë çështje. Është problem shumë i madhe, mbeturinat, qishet e plastikës, gjitha këtë gjona, ashtë ma shumë kur në kohën, kur, do më thonë, ambienti për rreth këtu në Prizren është i bukur në pranverë, gjithë shka lullëzane, duket bukur, ti me një moment e ki, kur, do më thonë, e shef të lundru qishet plastikës, edhe ka raste kur edhe vetë turistat e kanë ngritë si shqetësim ose kanë postu si diçka jo e mirë dhe shëmtume. Kjo është diçka që është për te organizatës tonë, na mundohemi se na ime organizatë e vogëlë, dhe mundohemi me bo aktivitete, me shënu aktivitetet pastrimit, brigjeve të lumit, e të lumit në përgjithsi, po këtë duhet shumë ma shumë me shënu si shqetësim, duhet edhe organizatat, edhe institucionet në konë me pas prioritet këtë agendën e pastrimit lumenve, si do mësë, edhe të ambjetit në përgjithsi, po ne mundohemi, ashtë sa kemi mundësi me ngritë zënin për këtë qështje, po është shqetësuese, është shqetësuese këtë qështje.